Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes zoti Bashkim. Urdhroni. Urime për emisionin rreth. Faleminderit. Çfarë do të themi sot? Siç di tani kanë nisur loja për fushat azhdetore në Shkurt. Po. Dhe kryeministri zoti Rama doli pas dje nuk më duket në televizor dhe tha këto ministrat teknik bashkë ajdo vetëm për disa dit. Do më thonë që e komendon këte kohë dhe masë zjedhele e kam po unë. Por një konkurus gare për pushtetin nuk duhet të konsideroj asë e vetën që jam unë fitus. Nëse, se cila parti bën fushat dhe si që dim ne kemi të tre partit që pretendojnë që dalin forë se parë. Apo ja, pretendimet e tyre janë të tilla. Fushat është kjo, garë është, dikush do dali i pari, nuk është i paracaktuar. Dikush do dali i pari, për lezmoz, të parkën Rama nuk duhet të komentoje vetën e vetë që do dali në pushtet. Po si do t'i japi entuziasm njërzve të vetë? Unë kam një ide që nuk duhet të në konsidore asë njëra palë vetën të fituar. Ajtë më të ebë Rama, sepse Rama e ka kuj Kolumbi, Shqipëri në një Kolumbi, ku thot dhe gazetari zoti Farid Balliu. Ka që kishit? Po. Po, faleminderit. Kemi mbritur kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë, në hapësirën dedikuar të rësisht zërit qytetarve. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. E kam ato zgjedhjet. Po. Ne si popull nuk e di, nuk kemi... Së mora vesh fare, qëfar keni, qërë shqetësimi? Po këtë marveshe që bëjë Rabave bashën. Po pra, ku është shqetësimi duhet di? Ku është shqetësimi që tani nuk dije se kush do fitoj. Po një do fitoj. Dijet që basha i vjetë votat, a i e bolje të kur për këtë të bashkje, që a i fitoj me një mojit dhe a i e bolje. Tani, unë s'kam besim se a i nuk do i vjetë i prapë. Ju thoni që unë gatarua puna nuk u qartësua. Unë gatarua puna më keqë. Po unë i falenderoj... E unë falenderoj dhe juve që sillni mendimin tuaj dhe reagimin ashtu siç e keni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, ngrini pak zërin të dëgjoj mirë. Po flas pak me bashkimin. Bashk po flasim zotëri dhe publiku po ne dëgjonte këtë bisedë. Një halo jam në Elbasanin dhe me shka për djallin në Gjermani dhe ka të muaj pa folur. Si mu të ashtu? Si keni disa muaj pa folur? Një muaj pa folur me djallin, është ka për e ka për policia tje dhe dohet mera e rrështë si mu të flakë. Po ndoshta në përmjet një avokati, apo jo? Avokatit ta kap në Gjermani? Nuk e di, të një në përmjet avokatit komunikohet me të pandeurin me sa dion, si rrugë ligjore. Nuk keni në një informacion plus që të në një telefon? Njëherë folë me djallë, me është ka për atje dhe fa ose punën për më rakë dhe me verifikoj dhe nuk e di se dhe mbajta. Nuk di shfar t'ju themë se si mund të komunikoni, po zakonisht kur dikush kapet, meret një avokat edhe ndiqet procesi. Me gjitha të, unë ju falenderoj që halin që keni ja besoni emisionit tonë. Emisionit të hapur për të gjithë qytetarët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. A je vëtimi? Po flisni, ju lutem. Vëtëm qartësoni zërin tuaj. Mba një mirë telefonin. Alo. Po, ju dëgjojmë. Masim dhe sa dëpërësia për politikën, se dhe dhjera ma sotën dhe të ma sotë një vota, po më sotë dhe ma dhjera ma... Pse mendoni që nuk do t'i marri 71 vota? Po, nuk me kime sotë një vota, pa i për panitën i dhe me. Pra ju mendoni që nga mungese e koalicionit në ratë të parë është dëmtuar Partia Socialiste? Apo e majta në përgjithsi? Nga e keni këtë besim që do dali lësia, forcë e parë politike? Partia Socialiste nuk i ka
Po, unë falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimin tuaj, vazhdoj me të tjerët. Urdroni. Shëndetje. Mirëmëngjes. Unë mendoj se kjo marrëveshje më shumë me prishi punë se sa do të ndrejqin. Pse mendoni që prishi më shumë punë se sa ndrejqin? Kjo që një hile e Edi Ramës. Po? Edi Rama ka arru në kretë Partijë Socialiste për shkatëruar Partijë Socialiste dhe më duke se ja rriti që linit të radhë. Pse e mendoni me këtë term ka i të malë shkatruar? Mendoj se pse Edi Rama i ka dëzuar listrat. Oh? Dhe lullzim bash atashti do dërzojnë listat e koalicionit të djast vetëm në emën e Partisë Demokratike dhe aji do t'i fitoj zgjedhjet. Ju mendoni që ju kryua një shans koalicioni kundërshtarit? Jo kryua një shans. Kjo ishte një hile. Ishte një intrigë? E paramenduar dhe më në fund arriti që lidi. Për këtë kështë ardhë Edi Rama në kretë Partisë Socialiste dhe realizojnë. Ky është mendimi juaj. Faleminderit. Faleminderit, vazhdoj me të tjerët. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Do doja të ju bëj një pyetje. Urdroni. Nuk kam aplikuar për ndihmë ekonomike dhe thonë nuk është hapur sistemi dhe çfarë doli ai ligji tani për me botë çekapi, çfarë është ai ligji? Cili ligj? Një ligj që kanë dhënë për me botë çekapi. Për çekapin, po, për një grup moshe të caktuar duhet bërë çekapi, po nuk është kusht për ta marrë ndihmën ekonomike. U tha në një titull gazete, mos gaboj. Vazhdojmë me të tjerët. E mua më vjen mirë që sqarimet i kërkoni pikërisht këtu, sepse ne këtu flasim për hallet dhe problemet që kemi ne njerëzit e thjeshtë. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Flisni ju lutem. Do flisni apo të presim dikë tjetër? Përshëndetje. Flisni pra. Ulni zërin e televizorit që fëse zdonit nga të rojemi. Po, dëgjo o bashkim. Po. Në qoftë që nuk zgjidhet Sali Berisha deputet, Partia Demokratike ma nuk ka. Pse e mendoni kështu? Një ditë koha politike dikujt në mbaron, apo jo? Një politikan, një burë, të ja u kanë zirë lakë, janë qeshë qëtë gjithë. Ha? Pra nej, i bëjë thirë një partijë demokratike, që Sali Berishe të zirë dhe deputet. Pra ju mendoni që politika shqiptare ka akoma nevojë për Sali Berishen deputet? Edi Ramës nuk i vje kush akut vetëm Sali Berisha. Luni është shumë i lodhër, shumë i vogël me jemë, është do, kose Sali i vje akut Partijë Socialiste. Po kush ja ka pojnë komunizmin dhe jërë? Vetëm kasë, duhet për ditë, prënaj neve na morin në qafë. Për shëndetje, edhe ishala, mire ma mire për këtë popullë bëngë. Po, falimderit, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Zoti Bashkim. Urdroni. Zoti Bashkim. Po? Unë dëgjoj radhë që në flasin televizionin tuaj, nuk qajnë hallin e vetë, po qajnë hallin e partisë, qajnë hallin e Berishës. Po tani kurendezë... Nuk kemi ujë, nuk kemi drita, nuk kemi rrugë, nuk kemi këtë të gjithë, e kanë hallin ke Berisha, ke Rama, po që është këtë popull shumë, mërburi dhe është. Po ndoshta, sepse politika nga kalon shumë gjëra pas gjithur, apo jo? Po mirë më burë, po politika nuk në i zhjithme, po si gjithëm ne që kemi halë, kush do i zhjithi, a i që ka gjepa plot? Jo, më falë, problemet tona të përdiqme në i zhjithin dhe politika që ushtrojë në vëndin tona, apo jo? Po kemi 27 vjetë, më rëzot i bashkim që s'po në i zgjidhi. Kur do në i zgjidhin, më rëburë? Kur do, ajdi ti tundi mirë atëre që të në i zgjidhin, po jo të heshtim. Atëre, po si i zgjidhin,
e duam Berishën atje, duam Ramën atje, duam Lulin. Nuk është se cili thot preferencën e vet dhe kuptohet. Tan ka 27 vjet, ne duam tani që ti zgjidhni vet, e ke ti zgjidhni vet, mos presim na. Si do ti zgjidhni vet? Më fal, si e kupton ju ti zgjidhni vet? Për shembull, ju keni një rrugë të pashtruar. Ju keni papunësi në familjen tuaj. Më fal, atëherë më fal pra. Ju keni të papunë në familjen tuaj? Po, po. Si e zgjidhat vini? Si do ta zgjidhni vet nëse nuk ka politika të mira punësimi? Atëherë, atëherë mos të presim nga politika, po vetë ne si komunitet nuk duam ku ti votimi bëj rrugën më valla. Ka 25 vjet kjo rrugë, 27 vjet pa ushtruar. Pse duhet votoj unë? Për kë duhet votoj? Akoma do vazhdojmë ne që ti mbushim xhepat atyre? Pra ju mendoni që rrugë, nuk duam ku ti votimi pa u bër kjo. Ose nuk duam pa na u zgjidhur kjo. Po nuk votuam ne, nuk kemi të drejtë të kërkojmë llogari pastaj për të zgjedhur. Jo, se po votuam, u zgjodhën ata ne po i shikojmë që vinë vetëm sa për të marrë votën dhe pastaj na japin rrotën. Kurse po nuk votuam ne, nuk kemi të drejtë as ti japim as ti kërkojmë llogari, apo jo? Jo, se nuk i kemi zgjedhur. Kemi 27 vjet më burr tani. Akoma do i votojmë ne këta? Po si mendoni, kë do votojmë ne? Do bojkotojmë zgjedhjet? Zoti bashkim, ja më burr, ja vetëm kaq. Nuk kemi rrugë. Bëj këtë rrugën, hajde të votojmë. Pra në këtë lloj mënyre thonë ju, është raporti i problemeve të përditshme me politikën. Po se po hecëm me këtë që duam Ilirmetën, që Ilirmeta i ka xhepat plot me Florini Qevolli, edhe po deshëm Sali Berishin që e ka treku veten, që e ka djegur Shqipërinë disa herë. Atëherë unë që dua shtet, tamam, veç ky gjatë e bën. Ky e Dinama po e bëri. Edhe tjerët e kanë dhënë provat. Edhe ju rat në të njëjtin kurth që kritikuat pak më parë. That preferencën tuaj politike për para hallit tuaj. Unë ju falenderoj si do qovë dhe juve që silni këshu është shëqëria jonë, është engarkuar politikisht dhe se cili nuk rrit do të pa thëmë preferencën e ti edhe kur qërton preferencët e të tjerëve. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Ju dëgjoj shumë dobët. Ju dëgjoj shumë dobët, jam i detyruar të mbyll këtë telefonat. Urdroni. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes, urdroni, flisni. Mirëmëngjesi. Po? Bashkim, këto njerëz që dalin mjes për mjes aty, interesan shumë majnë ka politikanëve si kanë xhepa plot. Demokraci në Shqipëri e solli Sali Berisha, i mirë e i keq. Po dhe ai, edhe ai politikan është, apo jo? 20 prit, është politikan, po 25 vjetë majtë me mberhozhën bukësat e në kufit myllë. Tani popli dë demokraci. Edi Rama të shtoj pensionet që i ka 0, i ka shumë zume 0, si 20 vjetë punë, si 30 vjetë punë, një lojan. Dhe me thonë, qeveritarët mushin gjepat e vetë me miliona, deputetat mushin gjepat e vetë me miliona, popri për vdes për bukë, e në akoma dalin rivalet aty. Unë si jam rival, as me Salen, as me Ilirmetën, që vjen e kalamajt deputet, që i kanë të prulegët, që këj popull të zgjuhat nga gjumi se i pasakim popri ma maskara në botë. E, mos në shaj popullin. Po, më maskara, ti ma shkra politikanit as kur kuj, po nuk plecoj, pensionet e popullit që bota morin 500, 400, tu morin 80.000 vjetra, 70.000 vjetra, hiljacet e skadume, të gjithat skadume, e në këj popull ma kra. As një në sparti nuk i ma i kra unë, në të bëjnë mas popullit, to për ndryshe, vini i huj të aurdoj këtë popull, e të japi qaj takon. Ushqimet e skadume, hik në përdyqane, jem makaronet të pa fac kadence, shko në farmaci, shvitën hilacet shtrejnë, edhe fëmija merë qumshin 12.000 lek fëmija që s'ka pun, as lindin gratë, nuk mojnë as shpërblimin që i takon, kjo shtet fashist brez mas brezi. Në ta fusi, e në ato rival që dalin aty, të mëllish telefonin, se ato nuk jënë kra popit, ato jënë kra djepat e vetë. A unë ju falenderoj dhe juve që dhe ju sillni indignatën tuaj në këtë mëngjes, kuptohet që ngjyrat e fushatës do të vinë këtë muaj në emisionin tonë. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Do të flas me bashkimin. Bashk po flasim zotëri, urdroni. Zoti bashkim, mirëmëngjes. Po. Flisni, mos dëgjoni veten televizor se do ngatrohemi.
Po, gjova, qa do të një po zonja aty që flasin që Rama do të marri 71 deputet. Po, cituan një, cituan kryeministrin, po? Po, po, nuk ka mundësi që Rama të marri 71 deputet, Rama maksimumi mund të vete 60-62 deputet, po një gjatë tjilë mund të vete Partia Demokratike 60-61 deputet, dhe kështu që është koalicioni super i mundshëm që PD, PS janë pushtet. Kështu e mendoni, kështu e parashikoni? Po kështu parashikohet, sepse LSI-ja maksimumi do të marrë 12 vota dhe amerikani kur u largua që këtë vuri embargo PD-s dhe PS-s që do krijojnë qeveri të përbashkët, që Shqipëria të bëjë reforma, se janë shumë reforma pa u bërë në Shqipëri, që Shqipëria të futet në Europë. Po sot ka një titull në gazetën Tema që përgënjeshtron këtë teori konspirative. Jo, jo, kjo është, këtë e kërkon nevoja, e kërkon koha. Si në Gjermani që janë dy partite mëlaj që qeverisi vendi dhe kanë bërë goxha reforma dhe ingranaj dhe shteti ka lëvizë mënyrë maksimale për si në anë ekonomike dhe në mirëqenje nga të gjithë e lojtë. Po dhe në Kroaci një gjera tjilë e shberë, janë bashkuar dy partite mëlaj dhe ka dhe në efekt goxha të madhë. Dhe një gjera tjilë do të dojë dhe Shqipëri. Asë Rama nuk i mjetë o 71 deputet, asë PD-ja, asë LSI-ja. LSI-ja është forse 3 maksimum mund vete 12 deputet dhe këto ministra që janë këto do ngele dhe mbas zgjedhjeve mbas 25 qershorit dhe do bëhen goxha reforma në Shqipëri, këtë embargo këtë ka vënë amerikani që Shqipëria të jetë. Nëse ju thoni të kundërtën asaj që deklaron në faqet e para gazetave kryeministri, kryeministri thotë që koalicioni është vetëm për zgjedhjet. Megjithatë unë ju falenderoj që sillni mendimet tuaja, se sili thot mendimet këtu ashtu siç i ka. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë desha përmonja dy lafe mësë asaj maskareshës që foli. Ja, pa iqe një fjallën, ju lutëm iqë një epitetet. Jo, jo, iqë një epitetet, në ryshën nuk ju lijoj. Ajo shalë gjithë popëm, je vetëm mund. Po nuk mund të flasim do pa epitetet në njëri tjetërit? Ne si popëm jemi shumë i menqurë. Po? A kuptonë? Po? A profete nuk ka ato veqë caktu, caktu, po. Duhet gjimë këtë parasim, sot për sot, venin e kërsnon, Sali Berisha me i lirëmetën. Pse me ndoni? Ati që bo, ajo mërveshja, i lirëmetë ashtë të Sali Berisha. Edhe këtë duhet pas parasim. Dhe ju shikoni këtë si një simbol? Një parti me jemi dhe akord, një parti është e majtë, një dhe atë, njëra është socialistja, që e të demokratia, nuk kemi pëse kemi në atë, ose gjëlezi. Kusht të fitoje, në drejtoje mija. A të duham, faleminderit. Kusht të fitoje, në drejtoj mirë, kjo është kryesorja. Urdhroni. Alo, mirëmëngjes, zoti Bashkim. Mirëmëngjes. E nga fushorës ju fla. Po, urdhroni, vetëm ulni pak zërin e televizorit. Telefonin. Vetëm largoni pak nga televizori ju. Edhe mendimi im është ki. Të gjithë njëzit që flasin, ju jeni për para njoj vështërsi që është zakonë që. Jo, si jam farë vështërsi. Do të jetë një përgjigje gjithë tjirëvet. Jo, unë moderoj, nuk ja përgjigje, pa. Pa, e para, e dita, unë deshta flesnja për këtë koalicionin në qofë se ka mundësi e më lejoni ju. Pa? Koalicioni është në favorin e Partisë Socialiste dhe jo në favorin e Partisë Demokratike. Se e gjukoni kështu, se ka të tjerë që e gjukoni ndryshe? Ashtë kush e gjikon, le të gjikoje si më të menje zve. Po, ju sepse e gjikon i shto? Vërteta, sepse të gjitha ato që Allash Berisha që boni, Sali Berisha, aje Edi Rama me Luzim Bashën, i boni në kurriz dhe duke morë parasysh përpozimet e Sali Berisha. Ne të të kimi parasysh një diqka, që në faltore në parlamentit, Sali Berisha ka thonë, unë e kam zgjedh vetë kryetarë të Partisë Socialiste Edi Ramën. Kjo është vërtet si buka si hahet. Dhe duke qenë kjo e vërtet, është e vërtet edhe kjo se Allash Berishët janë marrë gjithmonë me porositë Sali Berisha. Sali Berisha është një njëri që donë me eliminuar Partinë Demokratike që i ka besu është verbërisht këti personi që ne jemi qënë gjithmonë në dispozicion ti dhe të Partijës Demokratike. Kjo është një vërtet
dhe kjo është përdishu në gjithë procesin e demokratisë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju që sinë edhe ju analizën tuaj. Urdhëroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhëroni, ulni zërin e televizorit, mos ta bëjmë të mërzitshëm emisionin duke përsëritur të njëjtën gjë. Po. Urdhëroni. Në fund të drejtën, unë deshta me dhënë një mendim timin për këtë arritje që kanë bërë dy partitë. Po. E mira është që njerëzit më falë gabimet. Askërkush nuk është i pagabushëm. Ka gabusa Liberisha në kalimin e demokratisë në vendin tonë, në Shqipëri, pa eksperiencë, një person pa eksperiencë, plus për mendimet e tij, sepse ai ka qenë në fundit i Partisë Komuniste. Ka gabuar Edi Rama, edhe ai, me mendimet e tij, ose ku po diun, për çfarë arsysh. Tashti, ky konsensus, kjo marrëveshje, i shërben të mirës së vendit tonë. Kështu të paktën mendoj. Po. Kjo është nëmini im, dhe njërzit nuk të të kënë të kalojnë në ekstremizm. Të kalojnë sa një krah, sa tjetër krah me ekstremizm në matë malë duke sha e duke shilu. Nuk janë pa gabuqem asë njeni. Kanë ba gabimet më lajat të dyja falë. Pa. Pra nëjna o popull, unë i bëjfirje popullit që të themi shqyqyr që u ba një konsensus pa rumoj, pa luft. Dhe ishala kanë me umirë kuptu të shemërapa. E kanë me punu për këtë vend, për këtë popull, shumë vujtun. Unë kam shpresë që kur falë njeriu, është mirë. Njeriu do t'jeti fije dhe fetarë në është ta. E Zotin në mësën me falë, jo me pas gjithmonë urejtje, e me pas gjithmonë hakmarje, e gjithmonë. Kështi, jo po kështu, ja pashtu, kujti djek miza në këtë punë. Populli donë vetëm që të punohet për këtë popull. Ne nuk nëjë djekë miza për nëjë gjatë tjetër, për nëjë posta, për nëjë pozita, për nëjë gjatë që djekë disave. Pra me na të animojmë këtë punë që të etim për para një gjatë tjo. Falemderit edhe ju që sinë edhe ju atë që me ndoni. Urdhëroni. Urdhëroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Alo? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zoti bashkim. Doja t'u bëja një pyetje për sa i përket tokave. Shpresoj mos jetë pyetje si klesme që si di përgjigjen. Për kompensimin e tokave, a është akoma ligji në fuqi? Po, sikur ka disa të dhëna sot në gazeta për këtë gjë. Ku mund t'i gjejtë, lutem? Po, besoj duke adresuar tek Agjencia e Trajtimit të Pronave, atje me siguri do t'u japë një përgjigje. Urdhëroni. Urdhëroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Mirë mëngjes. Urdhëroni, flisni. O zoti bashkim. Po. Unë me thamë drejten, ka shumë kohë që të një gjaj dhe knashem këtë një gjajet në televizor të falë me gjitha loj njerëzish që pajqesin gjitha alternativët të ndryrë kërkeset, ankeset, një një kjetë të betët. Por unë që ditëm 100% si këzohet kimi letë, kur thot u rrugullu sot Lulzim Basha me Edin Amen. Kjo të thot se ato janë, si mos menimi tim, ato janë anti-shqiptare. Pse janë anti-shqiptare? Shumë e rëndë kërë. Shqiptare, se po të janë shqiptare, nuk ka nevojë të zohet këtë popullë se u rrugullu në dy shpit kësia me njën e qeterën. Se ato nuk janë shpit me njërat përmenë me më Shqipni. Ato janë shpit shumë të dobta, por me qanë se ne i kanë zgjeda që nuk në përisha se po në letrinë pa shpit dobta, edhe banë hem qefë të asë rrugullon me njën e qeterën. Orë popull, ishtë të dorë nga komunistat e nga maskaret, vëtoni ata që duhet, mos vëtoni komunistat që jërë rafën, jërë pajtohen, e 100 gazetarët e i lomë të Edhiramës vëtë për i qëna, atyne gazetarët ja u pjerdë ato mikrofonat atyne, fare së përmë ta, vëtëm qëtë burni ka, tjetër burni s'ka. Pera për një ka tjetër. I bëjtire këtë popri shqiptarë të bëtoje aliansën popullore për drejtësi, se ajo të dhejë drejtësi. E pëse të më ajo të dhejë drejtësi, se dhejë komunistët. Se kam kënë gjendës pas të mjërtitët, edhe kur foli një që ishte dënu aty dhe kishtë njëtë njësët e sa vjetë mbërë, sa ne, sa këtu në këtë o borë që ishte maksimumi 500 metrë katrore, 1300 burra rishim, sa në stofë, si të në gjilë,
e maskaret e komunistëve të unë pëzjumë të të në majtë, kjelim të të në rrëmë, me zdoj, me huj, me shkëpi, me bishtë e lëpate, cop, cop, se e kam si krahun sa e shpatlën shoshit, më fond të kanë fut pistoletën. E kanë hefë mbru poshtë, e ki popull prapë bëta ato, po kja popull se mund, kja lekëtën maskaret. Aja, ja, pa epitete, pa epitete. Pa epitete, sigurisht, politika e ndyrën fjallorit. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Unë do t'je them aty me shumë edukat ta heqi ato komunisti qelbur, se të rëndon më te për atë. Po si kur thonë, kulak i qelbur, trasari qelbur, kriminelli qelbur që ke ura partizant, i vje mirë ati, pra është reciproke dhe ju kujtën ati dhe shumë të tjerve të ruim edukatën. Unë do të përqendrohem në problemin që dëgjova që sot në parlament do të miratohet marrëveshja avokate e poplit nga propozimi i Partisë Demokratike, ajo avokatja personale e Sali Berisë, Erinca Balanc, një avokate e krimit që ajo kërkon të zhvatë gjithmonë qytetarët nga xhepët, një avokate që kanë bërë shumë çështje të bujshme penale, çështje me raportet mjekësore Gjurzimbash që kanë humbë, që ka vjedhë 250 milion euro të rrugës Shkombit, dhe shumë çështje tjera që s'po i trajtoj. U them që Edi Ramës mos riciklo krimin. Ne nuk kemi asnjë lloj shpresë se do të bëhet reforma ndërgjegjësie, se do të bëhet vetimu. Si mund të zgjidhet avokate e popullit, një avokate tipike seksere e krimit, e cila mbrojti bashkim një pallat në kundërshtim totalisht ndërtuar në det, në gjysmë tokë, gjysmë det. Edhe Erinca Balona ishte totalisht kundër prishjes këtij pallati. Edhe shumë çështje të tjera, tapi mbrojtin atë. Pra ju thoni që ky emërim nuk flet për mirë. Pra ju mendoni që ky emërim nuk flet për mirë. Po. Tani un mendoj. Ta mbyllim tani se vetë ora, po. Po bën Edi Rama, që i dha shërum Partisë Demokratike dhe Sali Berishës, edhe Ulëzim Bashës, un mendoj që nuk është e drejtë. Ai që ka bë krim, të mundohet jo një qeveri, po të mundohet gjitha qeverit e botës, ai që ka bërë, ka vra 4 veta, nuk mund të ambulloj as Trump i Amerikës, as Lloj, as Putin i asaj, nuk ka në bot njeri që të ambulloj krimin e 21 janarit. Pa, unë ju falenderoj dhe ju veqë silin dhe ju, mendimet tuaja, kemi mritur kështu në përfundim të bisedave për ditën e sotme, të niftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.